Përshëndetje përsëri. Unë jam Egla nga Foodbank Albania. Ashtu siç pam në videon e parë, ka disa këshilla specifike mbi mënyrën se si e trajtojmë ushqimin, të cilat po të ndiqen janë shumë të vlefshme në jetën tonë të përditshme. Në videon e parë pam tre këshillat, të cilat janë: Këshilla e parë, kërko racione më të vogla. Këshilla e dytë, kujdesu për mbetjet në pjatë. Këshilla e tretë, bëj pazar me zgjuarsi. Në këtë video të dytë, do të shikojmë tre këshilla të tjera kundër humbjeve ushqimore. Jeni gati? Këshilla e katërt, bli perime e fruta të shëmtuara. Në fakt, frutat dhe perimet kanë forma dhe madhësi të ndryshme, por secila prej tyre është po aq e shijshme sa edhe tjetra. Mollët mund të kenë njolla ngjyrë kafe, karrotat mund të jenë pak të shtrembërta dhe patatet me gunga. Por të gjitha këto nuk ndikojnë as pak të shija e tyre, vlerat ushqimore dhe cilësit e tjera. Nëse shikoni fruta dhe perime me forma të çuditshme, ju mund t'i blini në vend të atyre që duken të rregullta, ose të kërkoni edhe familjarëve të veprojnë kështu. Ju mund të ndikoni që humbja ose shpërdorimi i ushqimit të paksohet. Këshilla e 5. Kontrolloje frigoriferin tënd. Për të ruajtur ushqimin e freskët edhe të sigurt për të ngrënë, ai duhet të ruhet në frigorifer nga 1 deri në 5 gradë Celsius. Sigurohuni që frigoriferi juaj të jetë i graduar në temperaturën e duhur dhe lexoni manualin se në cilën pjesë të frigoriferit mund të ruhen më mirë llojet e ndryshme të ushqimit. Këshilla e 6, e para që hyn konsumohet. Ky rregull që t'i ngollon qesharak është më i thjeshtë për të shmangur shpërdorimin e ushqimit. Kur ju ose prindrit tuaj sistemoni ato që keni bler, ndërroni vendin e ushqimeve në frigorifer dhe në dollapin e ushqimeve, në mënyrë që ushqimet e vjetra të dalin para dhe ato të sapo blerat që mund të rezistojnë më gjatë të shkojnë më mbrapa. Këto ishin tre këshillat e dyta të sugjeruara kundër humbjes ushqimore. Ju lutemi, ndiqeni edhe videon e tretë dhe të fundit për tre këshillat e tjera pasardhëse. Gjithashtu, mos harroni të klikoni në edu.foodbank.al për aktivitete, kuice dhe informacionet të tjera se si mund të kujdesemi për ushqimin. Të kemi parasysh, kur kursejmë ushqim, bëjmë një punë të mirë.